rreme të vazhdueshme të cilat u bën në Shqipëri, pasi që në tre gjyqe që u fituan, nëpërmjet një kallëzimi në Gjermani me pretendimin që unë të mos shkruaja me princën e ratorët, kushdo mund të shkruante, sepse kështu theshte kërkesa. Për më tepër i kam çuar regjisë dy dokumenta, mund të na nxjerrin dokumentin e parë. Un kam qenë dienit padisë përpara sa ata ta sillin, më duket se ta kam thënë se ty që po përgatisin. E kemi folur në studio. Në konfidenca me miq të ngushtë kam trajtuar. Ata kishin sjell një kishin përgatitur një padije e cila përfshinte edhe emrin e shtetasit Mirel Mërtiri, po ish ku ishin tre paditës, kompania MAM Geogenics, ishin te Credit Energia që ka ndryshuar emrin, një kompania inceneratorit të Tiranës koncesionari dhe shtetasi Mirel Mërtiri. Kjo që përgatitur në Korik, ne kemi folim duke ndoshta në maj vjet bashk, dhe më pas në tetor, në 17 tetor të vitit të shkuar, mua më vjen një padi në Gjermani, e cila nuk përmande me emrin e Mirel Mërtirit, ku kërkoheshe të bëja një marveshje, të paguaja rreth 6.000 euro studion ligjore që ata këshin kontraktuar, por unë më përpara, kjo është së bashku me emrin e Mirel Mërtirit, dokumenti tjetër tregon dhe datën që kur më ka ardhur më disa muaj më vonë, është pa emrin e Mirelit, këtu është dukur emri Mirelit. Pra kur ka ardhur në tetor, ka ardhur pa emrin e tij. Unë kam pasur dhe dokumentin e parë, ata kontaktuan një studio ligjore në Gjermani nga më të fuqishmet në Frankfurt, me avokatët e tyre, me gazetarën në Shqipëri që unë i kam përmendur me emra si përfitues inceneratorë si Endrita Bilaj dhe të tjerë, të cilët i kam furnizuar me materiale, i kam çuar dhe disa emailë konfidente redaksisë tuaj. Erdi kallëzimi, mora një studio ligjore dhe unë, një nga profesorët e jurisprudencës të drejtës të gazetarëve, studio në Johan Rebeling, një profesor dhe intelektual që jep leksione në Universitetin e Frankfurtit, a i kur pa kallëzimi ka qeshur. Por më vetëm këshilloj ti duhet të rishurt, më thamo se ti je pak ngacmues, duhet të jesh qet, duhet të flasësh, duhet të kesh kujdes. Shikoj, nuk është e vogël kërkesa për të ndënjë urt, ë? Domethënë ca njerëz në këtë botë me zirin urt. Po të dini me zirin urt. Kërkesa që ndaj meje, më pas kërkesa u kanalizua në variantin pse unë nuk isha CEO i kompanisë, po isha owner, pra isha aksioner dhe jo administrator. Unë për shkak se isha larguar në Gjermani nuk mund të rija administratori kompanisë, sepse nuk mund të firmosja. Atje duhet firmosur rrogat sigurime, veprimet të përditshme që ka administratori. Dhe vazhdoi procedura, ne i bëm prapësime. Cili ishte momenti kur gjykata njohu çështjen e inceneratorëve? Gjykata e ka njohur besoi nga janari, kurse pardje unë kam mësuar se në Gjermani zyrtarisht skandali i inceneratorëve është mësuar nga gjyqtarët. Unë nuk e njihja sistemin gjerman, të them të drejtën isha pak i stepur. Nuk kisha frikë, por kisha një lojë ankthi, si është këtu. Mendoj që ishte spektakolare, një eksperiencë shumë e bukur. Pasi sa ora në sallë, avokati palës tjetër dhe unë me avokatin tim, nuk kishin ardhur administratorët e kompanive, se tashmë nuk ishte kush të vinte. Administratori Hollandës, sipas justifikimit, kishte humbur trenin. Ndërkohë në telefon thoshin që nuk po lidhemi dot me administratorin e Tiranës. Çudi, edhe atje paska arsye budallaqe për të justifikuar mos prezencë. Ka kinjete, bluante procedurat ligjore. Nga ana tjetër, kur ka folur gjyqtarja, më ka bërë përshtypje, pikërisht thua ajo fraza që unë të thash, tha un kam googulluar në lidhje me këtë çështje. Çfarë kërkoni, tha? Mirel Mërtiri, Klodian Zoto dhe Stella Gugalla janë njerëzit e inceneratorëve që prokuroria speciale e Shqipërisë ka shpallur në kërkim. Çfarë kërkoni nga ky djalë? Se ka ardhur këtu, tha, kemi një vit, po një vit procedura bëhet me email e këtu, nuk bëhet me kontakte në gjykatë drejt për drejta. Seanca një zhvillohet, një procedurë që unë nuk mendoja që do mbaron të shpejt, kërkoj avokati palës tjetër 10 minuta pushim, unë i thash, bëhet një qëndrim shumë të ashpër në fakt, pastaj kur hyra, pasi u çlirova pak, thash, unë kam luftuar kundër inceneratorëve, unë e konsideroj mafje në konceptin tim, sepse kanë marrë 110 milion euro dhe incenerator nuk s'ka. Thonë që kanë investuar 30, 80 nuk ekzistojnë. I dim, tha gjyqtarja, nuk dua të më shpjegosh inceneratorët se i kam lexuar shumë, tha, jo vetëm nga ju, tha, po dhe nga shumë media shqiptare. Dhe kur mbaroi seanca, më tregoi në një tablet, që mendoj ishte tablet gjatë gjithë kohës që e shkruante gjatë seancës, pasi ishte edhe kishte një asistent edhe ishte një trup gjykues. Që kishte me 10 e 10 shkrime të shkarkuara në tabletin e asaj, qoftë dhe anglisht, për inceneratorët. Në lidhje me skandalin e inceneratorëve, dhe ishte në dieni dhe të faqes së spakut. Në anglisht ku ishte marrë informacione. Ajo që më bëri përshtypje ishte që as avokati nuk ishte i palës tjetër, nuk e kishte idenë se çfarë po ndodhte. Pasi unë kur bëri pushimin i tregova i thash, "Shiko, më duket se e gabim, nuk kanë një